Banorja e Donat James dhe Shqipe Hyseni ditën e sotme kanë debatuar rënd me njëra tjetrën, brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova. Konkurrentët shpërthyen në ofendime, ndërsa në një moment mes tyre kishte edhe përplasje fizike. Në videon që po xhiron rrjetin, duket qartë se Edona e cila ja mbylli derën Shqipes, ndërsa kjo e fundit duke tentuar që të futet në dhomë godet me shkel me Donën. Psikike, ti je psikike, e din se çfarë do të thotë ulëres Shqipja. Edona ja kthen duke i thënë, mos u ul tek burrat e huaj. Shqipja shpreh se është ajo që ulet afër burrave. Dua të ulem, burrave të huaj ju ke shkuar ti shpirt, po më ngatërron me veten. Edona është një nga banorët favorit të Big Brother VIP Kosova, gjë që ka shkaktuar dhe reagime të shumta tek banorët. Kryesisht Linda është ajo që është shprehur e zgjënjur nga zgjidhja e publikut, duke thënë se si mund të zgjidhet i preferuar një banor që nuk ka çfarë vlerash të jap. Nga ana tjetër, Shqipja dhe Blerando në syrin e publikut duken si një dyshe që kanë pëlqim për njëri tjetrin, por zgjidhja e Blerandos së fundmi ka habitur të gjithë, duke hequr dorë nga pëlqimi për Shqipen dhe duke preferuar që të jetë i gjithë i fokusuar në lojë. Gjatë spektaklit të brëmshëm, Shqipja dëgohet i thotë Blerandos se ti nuk je normal dhe nuk je mirë. Nuk e dim nëse do të ketë një pajtim mes dyshes, apo do të luajnë lojën të ndarë, kjo mbetet të shihet në vazhdim.